tikni ju. Pak para nisjes së protestës së opozitës në Tiranë, kryeministri Edi Rama hapi fushatën në Lezh. Shefi i qeverisë nuk urseu akuzat për opozitën, për të cilën tha se ka frikë nga zgjedhjet. Ata kanë frikë nga zgjedhjet. Prandaj bërtasin rrugëve kundër zgjedhjeve. Kanë frikë të vinë përpara popullit dhe të pranojnë gjykimin e njerëzve me votë. Prandaj kërcënojnë se do të na imponojnë një përplasje antidemokratike, përveç se edhe të dënushme. Zgjedhjet pa opozitën kryesore janë antidemokratike vetëm atëherë kur opozita pengohet të hynë zgjedhje. Po, kur ajo vendos vetë që të mos hynë zgjedhje, zgjedhjet nuk janë as pak jo demokratike. Lideri majorancës u kujtoi të gjithë atyre që do të tentojnë të pengojnë procesin elektoral në 30 qershor, se i pret burgu. A ja vlerin që mbasit shkosh dhe të paguash me heqje lirie për krime zgjedhore, të mos dalësh më dot nga kufit e Shqipërisë dhe të mos hysh dot më as në Itali, as në Greqi, as kudo tjetër në Europë, se në Shtetet Bashkuara jo se aty nuk hyn më as vet, as me farën dhe fisin tënde. Kush nuk e beson këtë, pyesni pakat plakun që është në Tiranë. Duke folur për para lezhjanëve, kryeministri Rama premtoi se së shpejti do të nisin punimet për rrugën Milot Baldren, ndërsa hodhi poshtë akuzat e opozitës për këtë segment. Këtë segment ne do të ndërtojmë vetë, sepse koha nuk pret, ndërkohë që në projektet e procesit Berlinit është prioritet dhe do të financohen dhe disa pjesë tjera për të plotësuar. Do të ndërtojmë shpejt në 30 muaj dhe do të paguajmë për 13 vjetë falë partneritetit publik-privat ose si që thonë ata vjedhjes. Për ata të punosh do me thonë të vjedhësh. Dhe me sa duket kur ata se kanë nisur një punë pa menduar jerë, qa do vjedhim tu. Pierre Andreu u premtoi lezhjanëve se pas 30 qershorit do të transformojë qytetin dhe fshatrat.